ata vjetër që është tek libri i Esterit. Esteri kapitulli i parë nga fillimi. Esteri nga fillimi. Në kohën e Asoerosit, ai Asoero që mbretëronte nga lindja deri në Etiopi mbi 127 krahina. Në atë kohë, kur mbreti Asoeri rrinte në fronin e mbretërisë së tij, që ishte në kështjellën e Suzës, në vitin e 3 në 800 në 483 para Krishtit ishte kjo. Në vitin e 3 të mbretërimit të tij, shtrë një banket për të gjithë princat dhe shërbëtorët e tij, komandantët e ushtrisë së Persisë dhe të Medisë. Fisnikët dhe princat e krahinave umblodhen para tij. Atëherë ai tregoi pasurinë dhe lavdinë e mbretërisë së tij, madhështinë dhe përsinë e saj për shumë ditë, 180 ditë, domethënë për 6 muaje. Mbasi kaluan këto ditë, mbreti shtrë një banket tjetër prej 7 ditësh në oborrin e kopshtit të pallatit mbretëror për tërë popullin që ndodhej në kështjellën e Suzës, nga më i vogli deri te më i madhi. Kishte çadra të bardha me ngjyrë vjollce që vareshin me kordon të kuq, flak në unaza prej argjendi dhe në shtylla prej mirmeri. Kishte divan prej ari dhe prej argjendi mbi një dysheme prej mirmerit të kuq dhe të bardhë, prej sedefi dhe alabastri. Jepej për të pirë në en ari, njëra e ndryshme nga tjetra dhe kishte verë mbretërore me shumicë për hir të bujarisë së mbretit. Në bazë të ligjit, askush nuk ishte i detyruar të pinte. Në fakt, mbreti kishte urdhëruar tërë funksionarët e shtëpisë të tij të shërbenin secilit atë që dëshironte. Edhe mbretëresha Vashti shtroi një banket për gratë në pallatin e mbretit Asuero. Në ditën e 7, kur zemra e mbretit ishte e gëzuar për shkak të verës, ai urdhëroi me Humanin, Bizthan, Harbonan, Bikthan, Abagthan, Setharin, Zetharin dhe Karkasin, të 7 evnukët që shërbenin në praninë të mbretit Asuero. Të sillnin para mbretit mbretëreshën Vashti me kurorën mbretërore, për t'i treguar popullit dhe princave bukurinë e saj. Në të vërtetë ajo kishte një pamje të hishme. Por mbretëresha Vashti nuk pranoi të vinte sipas urdhrit të mbretit që ju njoftua me anë të evnukëve. Mbreti u pezmatua shumë dhe zemrimi i tij e zihente për brenda. Atëherë mbreti pyeti dietarët të njihnin kohrat, që njihnin kohrat. Kjo ishte në fakt mënyra veprimit të mbretit me gjithë ata që njihnin ligjin dhe drejtsinë. Me të afërt për të ishin Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena dhe Memukani, 7 princat të Persisë dhe të Mërdisë që pranoheshin të rrinin para mbretit dhe zinin postet e para në mbretëri. Sipas ligjit, çfarë duhet t'i bëhet mbretëreshës Vashti që nuk zbatoi urdhrin e mbretit, Asuero që ju transmetua me anë të evnukëve? Memukami u përgjigj para mbretit dhe princave: mbretëresha Vashti nuk ka vepruar vetëm drejtejet ndaj mbretit, por edhe ndaj gjithë princave dhe tërë popujve që janë të gjitha krahinat e mbretit Asuero. Sjellja e mbretëreshës do të merret vesh nga të gjitha gratë që do të nxiten të përçmojnë burrat e tyre dhe të thonë: mbreti Asoero kishte urdhëruar që të sillnin para tij mbretëreshën Vashti, por ajo nuk i vajti. Madje që sot princeshat e Persisë dhe të Medisë që kanë marrë vesh sjelljen e mbretëreshës do t'u flasin gjithë princave të mbretit
dhe nga kjo do të lind shumë përçmim dhe zemërim. Në qoftë se mbretit i duket me vend, le të nxjerrë ai një urdhëres mbretërore që të përfshihet në ligjin e Persisë dhe të Medisë dhe të jetë e parevokueshme, në bazë të së cilës Vashti të mos dalë më në praninë të mbretit Asuero. Mbreti t'i jap pastaj pozitën e saj mbretërore një tjetre më të mirë se ajo. Kur urdhëresa e nxjerr nga mbreti do të njoftohet në tërë mbretërinë e tij, që është e gjerë, tërë gratë do të nderojnë bashkëshortet e tyre, nga më i madhi deri te më i vogli. Ky propozim i pëlqeu mbretit dhe princave, dhe mbreti bëri ashtu si kishte thënë Memukani. Dërgoi letra në të gjitha krahinat e mbretërisë, çdo krahinë sipas shkrimit të saj dhe çdo populli sipas gjuhës së tij, në mënyrë që çdo burr të ishte zot në shtëpinë e tij dhe të fliste gjuhën e popullit të tij. Amen, fjalës të Zotit. Aleluja. Kemi arritur tani më në 485-ën përpara Krishtit deri në 465-ën. Pasi kanë kaluar shumë vite përpara nga robëria e popullit të Izraelit që i çliroi Kiri, mbreti Kir që mbretëroi pas Darit, Medesit nga 538-a deri në 536-ën dhe nga 536-a deri në 555-ën, 2 vjet sipas profecisë së Jeremias që për 70 vjet të ktheheshin. Pastaj erdhi një mbret i rrem si bir i mbretit Kir nga 535-a deri në 529-ën. Një perandori e tmerrshme e Medesve dhe Persve. Pas këtyre erdhi Dari i dytë në 521-shin, në 485-ën dhe pastaj Asuero Xerxi, që është tani mbret i Medesve dhe i Persëve, këtu që lexuam pra, ku mbretëria e tij është me të vërtet shumë luksoze. Mbretëron në 127 krahina. E gjithë pasuria e asaj botë të atëhershme është nën zotërimin e Asueros, i cili mundësisht 185 ditë bëri banket të madh për të gjithë princat e tij dhe tregoi gjithë pasuritë e tij dhe gjithë madhështinë e tij. Por mesazhi jon sot është Vashtia, Vashtia të cilën Asuero e zgjodhi nga të gjitha gratë që kishte, sepse nuk kishte një grua, por kësaj i dha diademën mbretërore dhe e bëri të dytën pas tij në mbretërinë e tij. Të mos them të parën në mes të gravet dhe e para akoma, ashtu si kurse bashkë me Asoeron, bënte çfarë të donte dhe bëri edhe ajo banket për gratë. Në vete, pushtet të madh kishte Vashtia, pa patur, pa qenë e dendë, por për hir të mbretit. Për hir të mbretit Asuero, që e zgjodhi. Dhe kjo, të dashur vëllezër dhe motra, është një mesazh i madh për ne sot. Sepse gjithë shkrimi, thot fjala e Perëndisë, është i frymzuar nga Perëndia dhe i dobishëm për mësim, për kontrol, për ndreqje, për stërvitje, me drejtësi që të jetë njeriu i Perëndis i mësuar nga shkrimi, të jetë i mundshëm dhe i përsosur, do më thënë të jetë i mvarur për të bërë çdo vepër të mirë. Dhe sikur se Vashti, që ishte e vetme, e veçanta, një ishte ajo, si pas hirit të mbretit, u bë e para, u bë e njëjtë me mbretin Asuero në të gjithat mbretëri të madhe të Medve dhe të Persve, e përsërisë si pas hirit. Karakteristika e saj ishte se ishte një grua e bukur dhe fjala Vashti
kështu do të thotë, e bukur. Por nuk ishte e vetmja grua e bukur në të gjithë mbretërinë e Medësve dhe të Persëve, por ja që kjo u zgjodh nga mbreti Asuero. Dhe është shumë e rëndësishme të dashur vëllezër dhe motra që të vlerësojmë zgjedhjen e mbretit që bën. Mbreti Perëndia për ne sot zgjodhi edhe Saulin, zgjodhi edhe Davidin, Krishti zgjodhi edhe Judën, dhe Pietrin, dhe Jakobin, dhe Gjonin. Krishti zgjodhi edhe Palin, një që ishte blasfemues, hidhtar dhe përndjekës i kishës, por mesazhi sot është se Krishti të zgjodhi dhe ty. Dhe të vuri, shikoni vëllezër dhe motra, të bëri bir ose bi të Perëndisë të gjallë, trashëgimtar të Perëndisë të gjallë, bashkë trashëgimtar të Jezu Krishtit, dëgjoni çfarë zgjedhjet ka bërë Perëndia që të bashkëmbretërosh me te në jetë të jetëve. Por mesazhi dhe pyetja sot është se këtë mbretëresh Vashtin, kush mund ta heqte nga vendi dhe pozicioni që i është dhënë me anë të mbretit që ja ka dhënë Perëndia këtë vend, me anë të mbretit Asuero? Dhe që ta kuptojmë mesazhin vëllezër dhe motra, që mendoj se është tronditës, dhe ky mesazh është për ne sot, për gjithë secilin nga ne, dhe për më saktësisht të përket ty dhe mua. Të shkojmë, ju lutëm, të lexojmë pak nga kapitulli, ta hapim dhe ta shohim vëllezër dhe motra tek Samueli i parë, për të kuptuar mesazhin që Perëndia don të na japë sot, që me të vërtetë është tronditës. Pra kapitulli 15, paragrafi 23, Samueli 1. Sepse rebelimi është si mëkat i shortarisë dhe kryeneqësia, sikur se është si kulti i idhujve dhe i Perëndive të shtëpijake, duke qenë se ke hedhur poshtë fjalën e Zotit dhe ai të ka hedhur poshtë si mbret, i flet Saulit, Atëherë Sauli i tha Samuelit, kam mëkatuar, sepse kam shkelur urdhrin e Zotit dhe fjalet e tua, dhe kjo sepse kisha frikë nga populli dhe dëgjova zërin e ti. Por tani të lutem, ti, i thot Samuelit, nuk i drejtohet Perëndisë, të lutem fal më mëkatin tim dhe kthehu me mua që unë të mund të bie përmbys para Zotit. Pra ti më fal. Do më thënë, nuk mendon se mbret e bëri Perëndia, por mendon se mbret e bëri Samueli. Një mëkat i madh ky. Për këtë arsye kërkon falje nga Samueli. Kurse Samueli i tha Samuelit, nuk du të kthehem me ty, sepse ke hedhur poshtë, jo fjallën time, për fjallën e Zotit, dhe Zotit të ka hedhur poshtë ty, që ti të mos jesh me mbret mbi Izraelin. Dërsa Samueli po kthehej për të ikur, Sauli i kapi skajnë e mantelit të ti që u gris. Atëherë Samueli i tha, Zoti hoqi sot nga duart e tua mbretërinë e Izraelit dhe ja dha një tjetri që është më i mirë se ti. Lavdia Izraelit nuk do të gënjej dhe nuk do të pendohet, sepse ai nuk është njëri që të pendohet. Dhe e vërteta është se me të vërtet, mbretëria e Saulit mbaroi, le që vazhdon të jetë mbret për 40 vjet që nga fillimi. Por, tani me i vajosur për mbret në Izrael, nuk është një më i mirë apo më i lartë një person njerëzor, nga njeriu, por është një djalosh i ri, 17 vjeç, i pa vlerë, një bari
dhenç, por të, i cili ka një karakteristikë të bukur që dën Perëndia të kemi. Ashtu sikur se vetë Perëndia thërret, gjeta Davidin, birin e Isait, burë me një zemër si pas zemrës time, i cili do të bej në të gjitha vullnetin tim. Ky është sekreti ose misteri i ti. Dhe për këtë arsye dhe e zgjodhi Perëndia mbret. Edhe Saulin e zgjodhi që të jetë stërvitësi i ti. Kush do të shëndroj këtë qoban në mbret Sauli? Si, duke e përndjekur atë, duke e munduar atë, duke u munduar që ta vras atë, por Perëndia ishte me Davidin. Dhe diçka që është shumë e rëndësishme, Sauli nuk ishte kur mëkatar, nuk bëri mëkate. Shbente shkelje dhe paullësi për mëkat jo, por fjala Perëndis thotë se çdo paullësi është mëkat. Davidi bëri mëkate të mëdhaja, kur vëri, shkelje kurore, vrasje, por kishte një ndryshim të madh nga Sauli. Dinte se kush e kishte bërë mbret, dhe dinte se kujt do t'i drejtohet që të kërkoj falje. Nuk mendonte se mbret më bëri Samueli, por mendonte gjithnjë se Samueli ishte një asgjë tjetër përveç se shërptor, besnik dhe i mirë i Perëndis. Por mbret e bëri vetë Perëndia, dhe nga vetë Perëndia kërkonte falje. Pa tjetër që Sauli e mësoi që të lutet, Sauli e detyronte me sjelljen e tij që të kërkoj gjithmonë udhëzim të frymës të shenjtë, veçanarisht të mos bëj asgjë me diturinë e tij, me mençurinë e tij, me njohurinë e tij, dëshirat të mishit, lakminë e syve, krenarinë e jetës, por gjithmonë atë që bënte, e bënte pasi kishte kërkuar me anë të lutjes, duke dëgjuar dhe duke u munduar të dëgjoj gjithmonë zërin dhe udhëzimin e frymës të shenjtë. Do më thënë ishte gjithmonë i drejtuar nga fryma e shenjtë deri në fund të jetës të tij. Atëherë kur vendosi të bëjë edhe një tempull, Nathani, miku i tij profeti, mirë bën thotë të bësh tempull për të Perëndia do të jetë me ty, por Zoti erdhi dhe i tha, jo, nuk do ta bësh ti tempullin sepse je një burrë që ke derdhur shumë gjak, por un kam paranjohur për para krijimit të botës një tjetër birë tendin që nuk ka lindur akoma. Dhe kur të bëhet 18 vjeç dhe ti në 70-ën që do të ikësh, ai do të jetë që do t'i jap dituri dhe mençuri që të ndërtoj tempull, të vetmin tempull të veçantë në të gjithë faqen e dheut, ku do të jetë vendbanim i Perëndis nën këmbët e Perëndis. Nuk ka tempull tjetër në të gjithë historinë njerëzore. Altare e bënin, por tempull, si pas urdhërit të Perëndis, dhe me plan të dhen nga Perëndia se si të ndërtohej, dhe duke udhëzuar Perëndia, një është bërë në njerëzimin. Dhe ky është tempulli i Solomonit në Jeruzalem, në vendin e përcaktuar, në vendin Moria, aty ku shkoi Abrahami për të flijuar birin e tij Isakun, sipas urdhrit të Perëndis. Dhe lemi i Ornaut, ku shkoi Davidi dhe Perëndia e urdhëroi të bëjë në lëmin e Ornas një altar që të çlirohej populli nga gabimi i vet Davidit, dhe jo gabimi i parë i tij dhe as gabimi i fundit i tij. Por e përsëris, mesazhi është sot e vështirë. E veçantë, ajo grua shumë e bukur, jo e vetme e bukur,
por të cilën e zgjodhi mbreti Asuero, i dha diademën mbretërore. Vëllezër, sa serioze është, duke ditur se jemi mbretër dhe priftër të shumë të lartit, se kemi diadem mbretërore në përmjet besimit, nuk duket për ne e dim, sepse Perëndia na ka dhënë këtë diadem, por kemi edhe një diadem priftërore në përmjet besimit që nuk duket, por Perëndia na ka dhënë. Priftër dhe mbretër të shumë të lartit. Ja, pushtet u jap ju, që të shkelni mbi gjarpërin dhe mbi akrepa, dhe mbi të gjithë forcen e të ligut dhe të mos mundet ju bëjnë keq asgjë. Dhe çfarëdo që të kërkoni, tani nuk kërkuat asgjë në emrin tim. Por tani e tutje, çfarëdo që të kërkoni në emrin tim, unë do t'u jap, Ati qiellor do t'u jap që të jetë i plot gëzimi juaj. Për këtë arsye keni kujdes se çfarë kërkoni. Mos kërkoni çfarë të hani, të pini apo të visheni, sepse këto i kërkojnë kombet. Ju do të kërkoni përpara së gjithash mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e Tij, duke qenë të sigurt se të gjitha të tjerat që të keni të nevojshme, dhe këtu është edhe mesazhi i dytë. Të gjitha të tjerat që do të keni të nevojshme, unë do t'ua jap. Dhe çfarë janë ato që kemi të nevojshme? Më të mirat dhe të vazhdueshmet për shpëtimin tuaj. Do më thënë, jo atë luksin e Asueros, por në përmjet shumë pikëllimesh duhet të hymë në mbretërinë e qiejvet. Këtë kemi të nevojshme. Do më thënë, luftën e mire luftova, dhe cila ishte lufta? Vëlla pal që luftove, që të hy gjithmonë në përmjet deres të ngusht. Luftoni të hynin në përmjet deres të ngusht, sepse ngusht është dera e vështirë është udha, por ajo është që të drejton në mbretrinë e qejve. Luftën e mirë e luftova, që të hy gjithmonë në përmjet deres të ngusht. Për këtë arsye, mburrem gjithmonë në vështirësitë e mia, sepse me këto vështirësit që lejon Perëndia dhe pikëllimet, unë kështu du të arri në mbretërinë e qiejvet. Luftën e mirë e luftova, udhën time, jo udhën që unë zgjedhi, por udhën që fryma e shenjtë më zbulon, sepse kjo është që më drejton në gjithë të vërtetën. Udhën time e mbarova, dhe besimin që është dhuratë e Perëndisë. Ku dhurata e vetme e Perëndisë që i jep në përmjet frymës të shenjtë njerëzit është dashuria e Perëndisë atë që derdhet në zemrat tona në përmjet frymës të shenjtë. Kjo dashuri që është dhuratë e mrekullueshme e Perëndisë, sepse njeriu nuk mund të ketë nga vetja e tij dashuri, dhe dashuria njerëzore është e pavlerë, s'ka asnjë rezultat, mund të arrijë edhe në mëkat. Vetëm dashuria e Perëndisë, dashuria atërore, kur të derdhet në zemrat tona, vetëm në përmjet frymës të shenjtë, është ajo që shëndërron besimin ton në besim të aktivizuar nga dashuria, do më thënë besim të Perëndisë që çfarëdo që të kërkojmë, Perëndia ta bëjë, ashtu si kur se thanë dhe nxënësit, na ashto o Zotë besimin. Dhe Zotë i qëfar ju tha, po të kishit besim sa një kokër si napi, do t'i thoshit këti mali hidhu shkullu dhe hidhu në det dhe do të binte, por nuk keni. Por dashuria e Perëndisë atë ka për t'ju dhenë besim të Perëndisë, të aktivizuar këj besim nga dashuria. Dhe kjo dashuri e aktivizuar me anë të besimit do ta përmbush besimin tuaj që bëhet një besim me të vërtet, me siguri të atyre që nuk i shohim dhe të atyre që dëgjojmë se do të realizohen.
Dhe kështu njeriu me të vërtet ka besim të Perëndis, me falni, ka shpres në Jezu Krishtin, ka besim të aktivizuar nga dashuria, që këto vinë të gjitha nga dashuria Perëndis atë, që derdhet në zemra tona në përmjet frymës të shejtë. Sepse ajo që do të japë Perëndia, është frymë bindjeje. Frym për ulljet, frym dashuriet dhe frym diturijet dhe mençuriet që kërkoi edhe Solomoni, por jo sipas dëshirës të Perëndis, sepse Davidi i tha do të kërkosh dituri dhe mençuri jo që të mbarosh veprën që Perëndia të ka besuar për të bërë, për ndërtimin e tempullit, por që të ruash dhe të bësh në të gjithë jetën tënde urdhërimet e Perëndis, në mënyrë që nga tani deri në fund të jesh në praninë e Perëndis. Por këtë nuk e dëgjoi Solomoni, dhe për këtë arsye, kur mbaroi veprën e tij që ndërtoi tempullin, atëherë jeta e tij mori tjetër rrugë, rrugë larg Zotit. Perëndia të na ruaj. Ma a ishte e mundur që Solomoni të largohin nga Perëndia? Po pa tjetër. A ishte e mundur që Vashtia të largohin nga Perëndia? Pa tjetër. A ishte e mundur që Sauli të largohej nga që të jetë mbret? Pa tjetër. A ishte e mundur që Juda me kaq premtime nga Perëndia të bëhet ai që të tradhtoj Krishtin dhe të vdes duke u varur, vetë varur në dru? Dhe flasim për njerëz të veçantë këtu. Për këto njerëz të veçantë ishin të thirrur nga Perëndia, sikur se ti jeni njeri i veçantë, i thirrur nga Perëndia në emër të Jezu Krishtit. Pra keni kujdes. Rrini zgjuar dhe lutuni. Të mos hyni në tundim, sepse kundërshtari juaj, djalli, sillet rreth qark gjithë secilit nga ne. Për qark nesh sillet. Rreth qark sillet. Ju kujtohet se si sillej rreth qark Jobit, rreth qark jush duke kërkuar dikënd që ti lej vend që ta përpi. Për këtë arsye, vi përsëri dhe lexoj. Mosbindja në fjalën e Perëndis është sikur se mëkati i magjisë. Këmgulja që të bësh vullnetin tënd është sikur i dhujtaria dhe kryenëtësia. Nëse mohon fjalën e Perëndis, edhe ty do të të mohoj që të jesh mbret dhe prifti shumë të lartit. Zoti të na ruaj.